Udhëheqësi i Krimes i emëruar nga Moska tha të martën se rajoni është duke bërë roje për atë që mund të jetë një kundër ofensive afër të Ukrainase. Sergei Aksionov u tha gazetarve se forcat ruse në Krime kishin ndërtuar mbrojtje moderne të thelluara dhe kishin më shumë se mjaftueshëm trupa dhe pajisje për të zmbrapsur një sulm të mundshëm Ukrainas pas 13 muajsh lufte pas pushtimit në shkallë të plotë të Rusisë. Komentet e ti erdhën disa ditë pasi presidenti Ukrainas Volodymyr Zelensky ripohoi synimin e Kievit për të rimarë nga dishullin e detit të zi, që Rusia aneksoi ilegalisht nga Ukraina në vitin 2014. Vendimi i perëndimit për aeroplanët luftarak për Ukrainën mund të vijë përpara verës. Aksionov njoftoi fillimisht fillimin e punimeve fortifikuese në Krime në nëntor, pa dhënë detaje. Në shkurt në një takim sigurie të kryesuar nga presidenti rus Vladimir Putin, ai tha se punimet ishin caktuar të përfundonin deri në prill.